Zv.kryeministri shpërthen ndaj Sali Berishës, ky fundërrina, kujtoja se nuk ekziston më. Zv.kryeministri Erion Braçe ka komentuar zhvillimet e fundit, duke folur për arrestimin e kryetarit të bashkisë Lushnje Fatos Tushe për abuzimin me një tender prej 226 milion lekësh për abilitimin e kanali ujitës në Kolonjë. Braçe tha se nuk diskuton vendimet e gjykatës dhe se nëse prokuroria ka prova se ka pasur abuzime atë, atëherë leti shkoj deri në fund. Unë nuk merrem me debate, unë nuk diskutoj vendimet e gjykatës. Bashkia e Lushnjës ka mbajtur 5% të fundit garancis dhe unë i kam kërkuar të përmirësojmë çdo gjë që kanali të çojë ujë. As në kohën e kooperativës nuk kam pasur ujë. Çështja ka të bëjë me mënyrën se si është bërë prokurimi. Prokuroria pretendon se ka prova se është shkelur ligjit i shkoi deri në fund, është prehur Braçe. I pyetur për akuzat e ish-kryeministrit Sali Berisha se bëja që përmendet në përgjimet e SPAK-ut që ka 11 zyrtar dhe biznesmen deri tani nën akuz është vetë Braçe. Ai e ka quajtur një shpifje dhe i ka kërkuar SPAK-ut të veprojë dhe të gjithë din se për kë bëhet fjalë, duke hedhur pretendimin se mund të jetë ish-kryeministri. Kujtoja se nuk ekziston më ky. Ai është keqbërësi më i pandëshkuar që ka Shqipëria. Spaku ka detyrën e vet. Ky fundërrina është gjithkohë në errësir. Pse bëja nuk mund të jetë Berisha? Unë kam më shumë nder dhe dinjitet se Sali Berisha. Të gjithë ata që na njohin e din fare mirë për çfarë bëhet fjalë. Kjo çështje do të shkojë në gjykat. Unë këtu jam. Është një shpifje e ngritur nga Sali Berisha, ka thënë Braçe.